Për ta mbyllur, ka një debat të madh mbi reformën drejtësi ose e thënë më shkurt ka një fall nga gjithë mbi pasojat e reformës drejtësi. A shikon Rençani zyrtar të lartë pas hekurave, në momentin që kjo reformë është ekzekutive e miratuar? Mendoj se po. Mendoj se po, sepse ndyshe për çfarë duhet gjithë ky zell i amerikanëve, nuk po flas për këtë zonjën Vlautin. Pse? Pse un kam një koncept që Bashkimi Evropian nuk ekziston, është thjesht një koncept në letër. Do të thënë ka disa fuqi. Të paktën për amerikanët nuk dhe shitja gjithë të zell të madh. Sigurisht mendoj që është një lobby i madh që po punon Departamenti i Shtetit, ë. Që po punon në favor të Edi Ramës në momentin, do të them. Lobby Soros, nuk është më sekret, gjithë e dinë tashmë, pavarësisht se ka shumë njerëz që këto e gëzojnë si teori konspiracioni. Po unë e bindem për shkak që po të ishte tani në momente Donald Trump president, ë, ky njeriu i çuditshëm me ato flokët e çuditshme që show, ë, showmenet gjitha këto, se çka më parandjen çmo, që Donald Lu nuk do vriste më për reformën drejtësi. Çudi e madhe. Pra, po mos ishte kjo administratë që është tani, me John Kerryn, ti e di që John Kerry ka qenë është miku i Sorosit. Gjithsesi nuk bëhet jo. Politika amerikane nuk shikon kaq ngushtë. E ke gabim më çikon. Reforma e drejtësi miratore. Ka disa Amerika. Ekzekutimi i saj vazhdon pas disa muaj. Gjithsesi. Unë them do ketë njerëz mbrapa. Do ketë njerëz të nxitshëm mbrapa. Rezultat lart. Po. Për shkak të këtë studi në karrikën që ju ulur ju para jush, sot në javë ishte ish kryeministri Berisha. Dhe solli një precedent. Presidenti i Hondurasit 6 muaj para se arrestoi ishte dhe u prit zyrtarisht në dhomën në vale nga presidenti. E dëgjova doktorin nga presidenti, nga presidenti Obama. Ja kërkoi presidenti Obama luftën kundër korrupsionit, miratua një reformë të ngjashme dhe sot është pas hekurave. Kryeministri Presidenti Honduras. Presidenti, bon. Pa. Zyrtari më i lartë i vendit. A shikoni emra konkret politikanë shqiptar pas hekurave në momentin që kjo reformë është ekzekutive, është në funksion? Për mendimin tim këta, në qoftë se ka një emër që i bezdis shumë, është vetëm Ilir Meta. Në qoftë se këta do tentojnë të godasin Metën, për mua është një goditje politike, le se shton. Ilir Meta që është kapur me bllokun, Ilir Meta që mendon për parat, që Ilir Meta që fut dorën në zgjedh, duke bler votuesit të gjitha këto janë butalliqe. Te për ta thjeshtuar. Këta sipas sa duan të heqin qafe politikisht një parti e cila, çimo le të themi gjërat, troshti që janë. Kjo është pyetja pra. Pra, LSI-ja valla nuk po lejojnë dot as zotin dhe as amerikanët që të bëjnë çfarë duan në këtë vend. Sepse që të bëjnë gjëra në këtë vend duhet patjetër të marrësh lejen e Metës. Je dakord me mua? Po. Ë? Po. Atë në shkurt ka prishur sistemin. Ka prishur sistemin. Atëherë, si të bëjnë Amerikanë? Si pas jush, që gjithë kjo reformë drejtësi kërkon largimi nga politika të ati që ka blokuar sistemin, sistemin e tyre. Po pse ti mendon se do të çuditen shumë njerëzit që u arrestua Spiroksera? Pas Spiroksera po bëhet këtë drejtësi. Analiza juaj të qenë të kemë Ilir Metës. Po patjetër, ore, sepse Ilir Meta është kocka e fortë e politikës sonë, do ta themi këtë gjë. Ore, është politikani vetëm pas doktorit, i cili është profesionist.